Vajzat autor të profesioneve të ndryshme, si fotograf profesionist dhe amator, arkitekt, urbanist apo edhe artist, janë bërbashk në ekspozitën online Qyteti Im të realizuar nga Tate Space. Qyteti Im përmes fotografive vjen në dimensionet të ndryshme, herë ku ndërtesat moderne janë harmoni me tradicionalen, e herë ku përmes fotove të urbanistëve vendas shohim se si e reja bërtet, dhunon, përçmon, si përmes fotove 2000 vjet shtrezim urban, kërcënim dhe konkurencë, të realizuara në durs nga urbanistja Loreta Çapeli. E të tjera vinën e mërtimin rrethimi për të ireve apo qyteti magjik. Nuk mungojnë as fotografit që janë realizuar gjithë periudës e karantinës për shkak të pandemis COVID-19. Të tjerë arkitekt apo artist shqiptar që jetojnë jashtë vendit, sillin harmoninë e peisazheve urbane në qytetet ku jetojnë. Ndërsa vendet e largëta medituese dhe melankolike vinë përmes fotografive të profesionistëve si pushimbrëmje mbi qytet nga Albert Smeta, duke i lënë shteg kujdo që të gjejë qytetin e tij.